E cilat analiza për shembull molekulare kërkohen të një pacient për me pa nëse është i gatshëm me marr target terapin? Po tash nëse flasim për X patologjinë, këtë rast për shembull të kanceri i gjirit për shembull, për këtë preparat që e përmendëm, duhet të bëhet imunohistokimia, domethënë prej histopatologjisë nxjerrët edhe një herë dhe lexohet imunohistokimia dhe nga ajo shikohen rezultatet e receptorëve hormonal për estrogen, për progesteron, edhe ky HER2 neo që i themi ne, ky hiperekspresioni i këtyre gjeneve, nëse del që është i lartë me 3+, domethënë pozitiv, i themi, edhe si e tillë ky është kandidat që do të trajtohet me target terapi, në këtë rast me pertuzumab dhe trastuzumab. Domethënë duhet të bëhet një procedurë e tillë diagnostika apo si ta themi, për me mujt me ju qas pastaj në trajtim me target terapi, po jo vetëm, domethënë të gjitha këto që ky tretman që mendohet për me trajtu një pacient onkologjik, do ta krijojmë këtë profilin e trajtimit.